Në Shkodër u kremtua me shashen në 7 vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës, në kuvendin që mban emrin e humanistes shqiptare me famë botërore. Arqipeshvi i Shkodrës Angelo Masafa tregoi se si gjatë një udhëtimi në Indi, Nën Terezës i erdhi thirrja nga Zoti për t'i shërbyer të varfërve dhe të sëmurëve. Falenderojmë Zotin për festën e së Nën Terezës, nëna e njerëzimit, e cila është vendosur për të shërbyer Zotit e njerëzve. Kur ishte në Indi, ajo ka qenë prekur, ajo ishte burgeshe, një profesoresh, ishte mirë, ishte dhe me, se mi kushtu një farë, komoditete, se duke që mësu e se kishte shumë zënës e dhja. Por një ditë, duke bërë një rrugë me tren, kam betur goditur nga varfëria estreme që ku jetojshin shumë njerëzit, shumë në rrugë vëdishin, atëherë, pati, thotë jo, një thirje mbi thirje. Ka kërkua leje atë shpirtëror, ka kërkua leje peshkuit, që të lente atë kongregatët e që të vishet të me veshën e të varfre si janë nësot të motra tona. Sepse ka pasu një zemërën të dimshme. Nga kuvendi i motrave të Nën Terezës, Arqipeshvi Masafra tha se ashtu si Gonxhe Bojaxhi, që i kushtoi jetën Zotit, duhet që të veprojnë gjithë të tjerët. Nëse e u besoj se ne duam Zotin, pastaj si do të konkretisë, si do të dëftojmë këtë dashuri, me lutje, duke marrë pjesën meshë, por edhe duke mos e gatrua me tjetrin, duke ndihmuar tjetrin, duke dashur tjetrin, duke ndihmuar tjetrin, duke qenë në bërë gjeste konkrete të vogla, se me gjetë të mëta nuk këti të bëjmë, po gjetë të vogla i mund të bëjmë, nëse ti ke bërë këtë vepër të mire, dikujt, një të varfrit, një shtegetare, një andacake, një nevot, një shtekatorkitur dhe në tënde, atëherë ti ke bërë këtë gjë atyre, me ke bërë mua. Sa ishte interesant. Ne harrojmë këto gjëra. Nën Tereza është flamuri që ka bërë të njohur Shqipërinë kudo në botë, deklaroi im Zot Masafra. Njëherë isha dhe një në aeroport, e rrisa me një grua, ku e Shqipëria? Bo, nuk e din të ku Shqipëria, nuk e kupton të asë e zonë, këte, kërë e thashe, në Tereza, a, në dhe matë Tereza, në Tereza ka kuptuar se kush ishte Shqipëria, dhe dhe fërtet është flamuri ynë në mbarë botë, atëre, ne të jemi të denjë, për të pasur dhe ne këtë flamur. Gjatë meshës së shenjtë u kremtuan lutje për të varfrit, të sëmurët dhe gjithë të pamundurit në Shqipëri e kudo në botë, gjë e cila ishte edhe thelbi misionares Nën Tereza gjatë gjithë jetës së saj.